Nëse 7 festivalet e komedisë mbarkombëtare janë zhvilluar në sallën e teatrit të qytetit më të madh të juglinjes së vendit, ky vit i ka detyruar organizatorët ta zhvillojnë këtë festival në kushte krejt të tjera, në objektet e trashëgimisë kulturore. Me spektator të reduktuar e masa të forta të respektimit të protokolleve, organizatorët për Koko Festin e 7 kanë reduktuar numrin e shfaqeve dhe akoma mëtej kanë zgjedhur shfaqe me trup të reduktuar aktorësh. Për aktorët e njohur, Raimonda Bulku, Ndriçim Xhepa dhe regjisorin Hervin Culli, nata e pare Koko Fest tregoi se spektatorët e duan teatrin dhe në një kohë si kjo. Por të paktën këtu pozitive është Korça në dëshirën e mirë të organizatorës Zamira Kitës, padyshim mbështetësve që ka bashkia, sponsorat, biznesi korçar që më sa duket ndihet që e do teatrin, investon, financon për teatrin. Bëhet e mundur që të paktën festivali mos ndërpritet, vazhdoj edicioni 7. Dhe unë mendova se do të ishte më i thjeshtë se kështu të paktën kishte thënë një përshtypje Zamira, po jo, është me 6 shfaqje, kështu që mendoj se është festivali i plotë dhe do të ketë veçantë që do të zhvillohet në ambiente të ndryshme. Shfaqjet dhe artistët janë të mrekullueshëm. Do të thënë faleminderit që na dhuruan këtë spektakël, të paktën këtë shfaqje sot të sjellë ndryshe, është shqiptare, është një vepër që e njohim dhe u mrekulluam vërtet. Të vjen shumë keq që jemi në këto kushte. Vlerat artistike janë në çdo moment, janë në çdo sekond, janë në çdo orë. Më vjen keq që është kaq pak spektator, por duke qenë dhe aktore, e di që aktori nga njëherë më të mirën e jep në një audicion shumë intim, që çdo ndodhi në këtë Koko Fest. Kaluam gjithë të verë që mund të jepnim çfarë jashtë. Në gjithë Shqipërinë ka mundësira për të dhënë jashtë çfarë. E kemi shuar shumë këtë shfaqe dhe na ka pëlqyer që kemi qenë pjesë e Koko Festit. Edhe me këtë rast unë dua që të uroj edhe organizatorët për këtë situatë të pazakontë që gjejnë mundësinë për të organizuar shfaqe të tilla që bashkon gjithë trupat shqiptare në një festival. Unë jam regjisor i shfaqes dhe gjithsesi jam i parajykuar për të përcaktuar nivelin, notën, për të vënë notën shfaqes time. Edhe regjisorët nuk kënaqen asnjëherë, po gjithsesi besoj atmosfera ishte e këndshme dhe pa një interaktivitet shumë pozitiv me publikun. Festivali Koko Fest është çelur mbrëm me pas vdekjes të Çajupit, vënë në skenë nga trupa e teatrit të Korçës me regji të Ervin Çulit dhe me trupën e aktorëve Albano Prodani, Mateus Froku, Paola Koda, Kristian Koroveshi, Ergys Goskova. Në edicionin e këtij viti konkurojnë 6 trupa nga Korça, Shkodra, Tirana, Durrësi, si dhe një trup nga Tetova. Natën e dytë ngjitet trupa e Tiranës me shfaqje Nuk dëgjoj, nuk shikoj, nuk flas, e cila do të vihet në skenë tek hani i pazarit.